Prokuroria rrethi qysor Shkodër, ajo e apelit dhe prokuroritë e Veriut kanë zhvilluar analizën një vjeçare për vitin 2019 në praninë e kryeprokurorit të përgjithshëm Olsi Ançela. Kryeprokurori Çela tha se prokuroria tashmë po përballet me sfida të rëndësishme si shkak i reformës në drejtësi, ndërsa kërkoi nga prokurorët që të godasin krimin. Prokuroria është duke përballur me sfida mjaft të rëndësishme që lidhen qoftë me reformën në drejtësi, por edhe me kërkesat, me nevojat që ka vendi për të pasur një prokurori e cila të jetë profesionale dhe eficiente. Prej 19 vjetorit të vitit kaluar, prokurorit rrethëve gjyqësore tashmë kanë kompetenca të reja dhe janë çështjet i natyrë mjaft të rëndësishme. Janë çështje që lidhen me hetimet, që lidhen me trafiqet, lidhen me zbatimin e ligjit antimafia. Këto janë sfida për gjithë secilin prej jush, pasi përveç se kanë të bëjnë direkt me situatën e kriminalitetit në vend, në fakt juve jeni burimi edhe i çështjeve, të cilat do të çojnë edhe në hetime më komplekse që lidhen me krimin organizuar. Kryeprokurori tha se nuk është vetëm prokuroria posaçme antikorrupsion, SPAK, siç njihet, që do të godas krimin, por një rol shumë të rëndësishëm kanë prokuroritë e rrethëve. Në fakt, pavarësisht se duket sikur me krimin e prokurorisë së posaçme relativizohet rëndësia e prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm, përkundrazi, ne duhet të kemi një tjetër qasje, duhet të kuptojmë që në fakt neve jemi depozita e madhe ku përgatiten materialet, hetohet, identifikohen problemet të cilat më pas do të çojnë edhe në identifikimin e grupeve kriminale të angazhuara. Kreu i prokurorisë së përgjithshme e kërkoi edhe rritjen në hetimet me metoda speciale apo përdorimin e ligjit antimafia aty ku është e nevojshme për të goditur pasuritë e grupeve apo individëve kriminal. Të rritet rastet e përdorimit të teknikave speciale të hetimit. Gjithashtu është e nevojshme që të shfrytëzojmë më mirë kapacitetet e shërbimeve të policisë gjyqësore, duke rritur përqindjen e çështjeve që u delegohen atyre, si dhe njëkohësisht duke rritur llogaridhënien e tyre. Të rritet efikasiteti në çështjet që lidhen me hetimin e pastrimit të produkteve të veprës penale. Të synohet të hetohet edhe për pastrim produktesh dhe krime të tjera financiare, të aplikojnë patjetër edhe atje ku është mundur ligjin antimafia. Vetëm kështu ne do arrim të asfiksojmë elementet të cilët arrin të fusin në ekonomi para që vijnë nga aktivitete kriminale. Në analizën e prokurorive të Veriut përveç kryeprokurorit Çela, morën pjesë edhe nën kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, dhe anëtarët e saj bashkë me drejtues të gjykatave dhe policisë vendore të Shkodrës.